Fermerët e Korçës, Devollit dhe Maliqit kanë protestuar këtë të premte para zyrave të drejtorisë së bujqësisë së Korçës për humbjen e prodhimit të mollës nga breshri i rënë vetëm pak ditë më parë në pjesën më të madhe të fshatrave. Ata thanë se në rast se qeveria nuk ju gjendet edhe këtë vit afër, e vetmja rrugë që ju mbetet është largimi. Jemi të dëmtuar, jemi të shkatruar ato. Edhe presim nga qeveria të japim farë ndime. Djerësën s'pa marrëm dhe. Nga ka ardhur në majtë undës. Molla juaj me nuk shitet. Po as, zbet fjallit, për lengje me 30 leka, qërë të shes. Do blokoj lumin edhe, ti vejnë të dejtën. Po, si vit jam zero. Tha se do menjët pak në shpenzimet, po nuk e marrë do të asë një gjepe gje. Kështu që unë kam gjelur pas një kokrë leku. Nga ana tjetër, drejtori për buqësin Vullnet Gjolla thot se Ministria e Linjës ka mbështetur her pasere fremerët me rjeta anti-breshër, ndërkohë që ju ka kërkuar atyre të sigurojnë prodhimin, përfshirë dhe si përfaqet me mollë. Fermerët, përveç se duhet të aplikojnë në rjetat anti-breshër, duhet edhe të sigurojnë pemtoret e tyre. Normalisht, ka apsira dhe këto apsira duhet të shfrytzuar. Ne jemi në dispozicion të tyre. Në qarkun e Korçës janë të mbjella më shumë se 3.100 hektar me mollë, nga të cilat vetëm në bashkinë e Devollit, ku edhe dëmet janë më të mëdha, janë më shumë se 680 hektar. Zyrtarisht pranohet se dëmi nga breshëri shkon deri në 40%, ndërkohë që fermerët thonë se deri në 80% të sipërfaqeve me mollë janë shkatëruar.